Të premten Broman, Drojet, një nga shkrimtarët më të njohur të letërsisë bashkëkohore italiani Umberto Eco. Eco vdiq në moshën 84 vjeçare dhe lajmin e bën të ditur familjarët e tij për gazetën La Repubblica. Romani me të cilin e njohëm pothuajse të gjithë mban titullin Emri i Trëndafilit, i botuar në vitin 1980. Umberto Eco ka shkruar ese të shumta në estetik mesjetare, gjuhësi dhe filozofi, si dhe romane të suksesshme. Këtu përfshirë edhe romanin e lartë përmendur Emri i Trëndafilit, i cili menjëherë pas botimit shpejt u bë një bestseller ndërkombëtar me 14 milion kopje të shitura, si dhe është përkthyer në më shumë se 100 gjuhë. Ky roman u adaptua edhe në film që fitoi 4 çmime David di Donatello në vitin 1987 dhe çmimin Pendulum Foucault më 1988. Ky libër është përkthyer edhe në gjuhën shqipe në vitin 1996. Përveç Emrit të Trëndafilit, në gjuhën shqipe janë përkthyer edhe veprat të tjera të tij, si 6 shëtitje në pyjet e tregimtarisë, Të thuash gati të njëjtën gjë, Numri 0 e të tjerë. Numri 0 është libri i tij fundit i botuar në vitin 2015. Një libër i vendosur në vitin 1992 flet për një vizatim imagjinar të një gazete me referenca të forta ndaj komploteve politike, gazetareske, ligjore dhe italiane. Një redaksi që mbledh lajme dhe që përgatit një gazetë të përditshme, e cila më shumë se sa informacionit i kushtohet shantazhit, hedhjes balt ndaj të tjerëve për interesat e ulta të botuesit të saj. Eco ka pranuar çmimin Premio Strega, çmimi më i madh letrar në Itali, ndërsa ka marrë edhe shpërblimin e madh të nderit në Francë. Eco nga 12 nëntor 2010 ishte antar i Akademia de Lincei për klasën e shkencave morale, historike dhe filozofike. They lose this pleasure of spending 6, 7, 8 years to prepare. Eco ka qenë edhe një njeri i cili nuk ka lënë pa kritikuar veprimet e politikës italiane, ku ka qenë mjaft i ashpër. Ai është larguar nga grupi botues i familjes Berlusconi për shkak të pozicionit të marrë nga shkrimtari në 20 vitet e fundit. The advice is that you cannot become a general if you are not being before a corporal, a sergeant, a lieutenant, so go step by step.